Tar, hala s'ja kina nis, po diçka e madhe mas meje po vjen, e Zoti ishalla e ban mirë, sa nam njeri ka me ardh sot. Jam të tuta i kanë rish të qeramika mirë, se pin shën toka, muzikë në të nëntë. O vallaj, a kom thonë që zgjedhjet janë si dita grave. Në ditë grave të velimja i qeshmi karrikat të hanën në shtunën aksham, se e bajna dita grave. Ajte pa, sa mirë, sa mirë, sa mirë e bajmë. Vallahi s'ka ma mirë, muzik po. O vallahi edhe veç edhe hamburgera më na i dhone ka një sëk, këtë familja në shesh. E më të kënaq, dill po, shka po do ma shumë, ai kur o dilli, a dhe kushtrimi me përparimin. S'ka ma mirë këtë dynja, se që se shyreti me pa. Jo, po shyreti s'po dalke, se tha, jam mërzit shumë pi nanës, tha po i qes motrat Mustafa dhe shkurtja me gjithë qik, jo më ja jo ish po do këtë reqit ha. Donika ka da bujupi, o, edhe ajo në Vetëvendosja, ku është ajo? Me rëndësi është që sot po më lidhëm të dashur qytetar, po votojnë ama të mirë, jo më po sot s'janë zgjedhje të përparim, jam habitun me ditën e grave, a, këto karika i kena qitë për KQZ-n, sepse votat tona do dalim edhe të votojmë në shesh, po pa pretendime politike. Si cili voton ma të mirin, e voton ma të heshmin, e voton ma të kjartin, e voton ma fladoshanin, ose fladoshanin, kanë varët se kush janë, sepse unë nuk i di as kush ka me votu, se vota është e msheft, nuk ban me kallzu, veç ato njerë që nuk janë normale kallzojnë votën, ai më kanë vota i shkan për baladone, me kallzu në shesh me nënshkrim, po ti votën as guxon me fol, as guxon me fotografu, as guxon me votu, as veç ki me palu, me nënshkru ti tinza, edhe me shtin se në trak, atëhere e din se kush ka votu, edhe prete. Vallahi po.